Shko pak tek Sara tani, Sara Demushi, e cila ndodhet e vendosur në qendër të sheshit Skëndërbej, apo jo, dhe atje do jetë mundësia për të gjithë tifozët që nuk e kanë një bilet të ndjekin sfidën, apo jo, Sara? Të përshëndes, Sidorela, pikërisht ata sportdashës të cilët ditën e sotme nuk kanë arritur të sigurojnë një biletë në stadiumin euronewsalbania për të parë nga afër edhe ndeshjen përballjen Shqipëri Çekin në orën 20:45, do kenë mundësi të ndjekin edhe nga sheshi Skënderbej, ku pas krave të mi, siç edhe mund ta shikoni, është vendosur edhe një LED wall i cili do të transmetojë po ashtu ndeshjen. Ndërkohë nga ana tjetër, në fakt sa i përket zonës në cilën unë jam vendosur, bëhet me dije se një pjesë prej kësaj zone do tjetë gjithashtu edhe me pagesë, më konkretisht bëhet fjalë për stendat të cilat janë vendosur në qendër të kryeqytetit, të cilat në varësi të tavolinave varion nga 15 deri në 20.000 lekë të vjetra. Ndërsa sa i përket podiumit që jeni duke ndjekur në këto momente, bëhet me dije se një tavolinë ka kostën e 100.000 lekë të vjetrave dhe ka kapacitetin prej 8 personave. Ndërsa pjesa në cilën ne aktualisht jemi vendosur është pa pagesë për gjithë ata sportdashës të cilët do ta ndjekin pikërisht edhe ndeshjen e sotme nga sheshi Skënderbej. Referuar gjithnjë masave të policisë të cilat kanë ndërmarrë në kuadër të këtij aktiviteti sportiv, duke nisur që prej orës 15, rrugët të cilat të lidhin me stadiumin euronewsalbania do të jenë të bllokuara, do të theksoja disa prej tyre, më konkretisht bulevardi Dëshmorët e Kombit, rruga Papa Gjon Pali i dytë, rruga Dervish Hima, rruga Asim Zeneli, rruga Themistokli Gërmenji, rruga Ismail Qemali, rruga Mustafa Matohiti, rruga Julvari Boba, rruga Avdyl Frashëri janë rrugët e cilat duke nisur që prej orës 15 do të bllokohen në mënyrë që të bëhet i mundur edhe lijimi i lirshëm sa i përket edhe sportdashësve, të cilat duke nisur që prej orës 17 portat hyrëse të stadiumit do të jenë të hapura në mënyrë që të bëhet edhe vendosja atyre në ambientet e pikërisht të stadiumit euronewsalbania ku do të mbahet edhe përballja e sotme. Ndërkohë nga ana tjetër, ajo çfarë vlen të theksohet është se për të shmangur gjithashtu edhe incidentet mes tifozërive, sa i përket të tifozëve çek do të futen nga ana e stadiumit, e cila të lidh me sheshin Nën Tereza në mënyrë që të mos ketë incidente dhe do të ketë forca të shumta policie të cilat do të sigurojnë po ashtu zonën, po ashtu edhe në zonat e tjera të portave hyrëse të stadiumit euronewsalbania. Faleminderit shumë, Sara. Të efektivëve të cilët janë angazhuar për sa i përket numrit të efektiveve të cilët janë angazhuar për mbarvajtjen e kësaj ndeshje, bëhet me dije se janë rreth 2000 efektiv policie, teksa unë do doja të shpjegoja dhe disa rregullat e tjera, do doja të tentoja të kisha edhe një komunikim të qytetarëve për të pyetur më shumë se ku kanë vendosur që ta ndjekin mbrëmjen e sotme edhe ndeshjen. Shikojmë që ende sapo ka filluar në fakt edhe atmosfera të ndjehet sa i përket përshëndetje nga cili qytet keni ardhur për të ndjekur ndeshjen? Doni? Nga cili qytet keni ndjekur ndeshjen? Nga Strugat, Maqedonia. Keni arritur të siguroni një bilet? Po. Sa ka qenë kostoja, nëse mund të na thoni? Nuk e di se ma kanë dhuruar shokët. Si mendon, cili do të jetë rezultati mbrëmjen e sotme? 2-0 për Shqipërinë. Do të jenë golashënuesi? E di që njëri do të jetë Asani, e dyti nuk e di. Do jetë surprizë. Po do të jetë surprizë. Ne kë keni ardhur me familjarët, me miq? Me shokët. Ju falënderit. Edhe juve falënderit shumë. Kisha edhe komunikimet e tjera në fakt të qytetarëve të cilët një pjesë e tyre edhe pse kanë siguruar në fakt një biletë në stadiumin euronewsalbania ndodhen pranë ambienteve të sheshit Skënderbej, ku ndërkohë përshëndetje, më fal që të ndërpres, je duke bërë një foto, të lutem një pronësim të shkurtër rezultati sonte. Sa mendoni se do të jetë rezultati mbrëmjes së sotme? Do të jenë golashënuesi? S'di. Nga cili qytet keni ardhur? Kemi arritur të marrim dhe një komunikim të shkurtër, do doja të ofroja dhe pamje të drejtë për drejta në fakt të qytetarëve, të cilët teksa edhe kalojnë kureshtja, bën që të shikojnë se çfarë po ndodh apo nga ana tjetër të sigurojnë ndoshta edhe një vend në ambientet të cilat ka një kosto. Të lutem, Sara, do doja të theksoja edhe një herë për gjithë, po. Të lutem, Sara, më thuaj edhe se çfarë do theksoje, diçka të fundit dhe pastaj do i thosh operatorit na mbaj pak me pamjet live nga sheshi Skënderbej, edhe gjatë kohës që do vijë bisedën me të ftuarit në studio. Po më thuaj edhe fjalën e fundit. Atëherë në kuadër të planit të masave punojnë si të policisë së shtetit, do të ushtrojnë kontrole të imësishme ndaj tifozëve para futjes në stadium me qëllim parandalimin e futjes në stadium të banderolave me përmbajtje raciste, flakadanëve, lëndëve pirotehnike, të fishek zjarrëve, monedhave, çadrave apo edhe produkteve dhe sendeve të tjera të cilat në fakt do ishin penalizuese për ekipin ton. Faleminderit, Sara.